Ardot ton këto fotografi. Nga po fillon? Atje? Nga e para, po. Nga e para, fotografia e por është gjatë kohës pandemis, ku me të vërtet policia dhe qytetarët kanë hasë shumë vështërsi, u kanë një kohë shumë e vështirë, nuk kemi ditë me qka po përbalin, me qfar epidemi është. Po na, pavarësisht krejt aty në vështërsive, dhe me thonë, prap kena vazhdu me u gjenë për qytetarët një ndimu, pa morë parasysh që dhe na jem rreziku me fitu atë virus, edhe pse shumë njerës ka dëmtu, po dhe me thonë, puna jonë kur nuk u ndalë. Nuk ka pas pandemi për neve një farë njëre. Na jenë akon ata si superheroj, që gjithë jenë akon të paprekshëm, që të nkohen, kena e për vullnetin tonë, dëshiren tonë, me punu, me vazhdu, me ndihmu. Besoj që ka një kohë shumë e vështirë, ka pas shumë sfida për dy poltë, po e kemi menaxhu shumë mirë. Besoj që ka qenë një sukses shumë i madhë. Pa dyshim, mësu këtheft kur ajo pandemise, edhe juve edhe neve nga kalodhë. Edhe ne gazetarët kështu e kemë pasë, do më thonë gjithë kohën duhet punonim. E vërtet. Fotografia e dytë është gjatë një detyre specifike, kësha thonë, dhe to e të s'kisha pos dëshirë me i cikë, ku ka qenë me rëzik shmeri të lartë, dhe me thonë edhe femnat mune me pasar në gjatë, ku ka përfundu gjithë shka me sukses, u dasht me mbrojt familjen 24 orë, ka qenë një detyre shumë e vështirë, pasi që edhe na jemi konë rëzik, ju veç ata persona, po fotografia shkri pas për fundimeve, do me thonë, sukseshme, edhe kjo është një arritje. Pasi është te kaluar rreziku. Po, edhe kjo ka qenë, do me thonë, një detyrë shumë e madhe për neve. Është gjithmonë një mbrojtje, do me thonë, qytetarve. Krejt që ka na mundu me bështë, mi afru rehati, mbrojtje, siguri. E vërtet. Fotografi tjera? Fotografia tret është gjatë një trajnimi nga UN Women, nga ambasada amerikane, që ka organizu, dhe me thonë, organizata ju qeveritare UN Women, që është ja ka pas të bëj me dhunën baza gjinore, dhe me thonë, policia Kosovë gjatë tërkuës, ju vetëm që punën, po merë pjesë edhe në organizimet të tjera, në aktivitetet tjera, e që me kohën, dhe me thonë, kemë shumë pun tjera edhe jashtë punës tonë, përveç trajnime, dëvazhdushme, dhe me thona gjithë jena një hapë me kohën. Kurse fotografia e 4 edhe 5 jënë fotografi të një gjari që s'ka ndullë kur, dhe me thonë që 23 vite në policinë e Kosovës, këto janë në veriun e Kosovës, përkatësisht prej datës 5 nëntor 2022, ku për herë të parë veriu ka qenë pa mbikëqyrjet policisë, kom qenë një ndër femrat e para që kemi dalë në veri, kemi kry punën tonë, dhe me thonë si polici pa morë parasysh rëziku që na ka prit, nuk kemi dit asna që ka na pre, qysh na pranojnë qytetartë, për kunder vështirësive gjuhës, për shamë që na nuk e dim shumica gjuhën serbe, po prap kemi vazhdu me i kry detyra tona me përkushtim, me orartë plot, edhe pse one ende jam e stacionu me në stacionin Leposa Vjeqë, ja me orarë prej 14 orësh, dhe me thonë 12 orë punë, 2 orë rrugë, pasi që është pak larkësi. Po besoj që ka qenë edhe sfiduse, po ashtu edhe knaqësi me konë pjesën tjetër, mjë shërby edhe qytetarëve tjerë. Kemi pri që ka mujtë me posë mos pranim apo diçka mirë, po gjithçka ka shku shumë në regullë, kemi përjetu respekt, kemi pritë, dhe me thonë, gjona pozitive, ka qenë shumë pozitive. Faleminderit shumë për këto rrëfime.